Gata. Gata. Zuri Basha, është Partia Demokratike më e bashkuar ashtu si që pretenduat pasi dha dorëheqjen si kryetari i Partisë Demokratike? Ajo që dua të them është që unë po punoj dhe do punoj për një Parti Demokratike të bashkuar rreth vlerave me të cilat është themeluar, që të jetë alternativ për njerëzit. Dhe që të jetë alternativ për njerëzit do të thotë të punoj për njerëzit, të kaloj interesat personale për cilat kam vendosur edhe të marr vendimin që jeni të njohur të gjithë atë dorëheqjes nga kryetari i Partisë Demokratike, por jo të heqë dorë nga përgjegjësia ime ndaj demokratëve dhe ndaj shqiptarëve. Partia Demokratike duhet kthehet në një alternativë dhe një shpresë për njerëzit dhe unë do të punoj ditë për ditë që një Parti Demokratike e bashkuar rreth këtyre vlerave të kthehet në shpresë dhe alternativë për njerëzit, alternativë e cila nuk mund të jetë në kundërthënie me aleatët tanë strategjik, pa ndihmën e cilëve nuk do të kishim arritur asgjë në këto 30 vite. Zoti Basha do të merrni pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Sa herë që ti shërbej grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dhe jo kur i shërben presionit të drejtë për drejtë apo indirekt, sepse një nga arsyet e aktit tim ka qenë pikrisht te kalimi interesave personale për t'i dhënë mundësinë çdo forumit të Partisë Demokratike dhe gjithë demokratëve që të kenë mundësinë lirisht të diskutojnë dhe të vendosin dhe jo nën presion. Dhe kjo ka qenë dhe arsyeja sepse sot për t'i dhënë mundësinë për diskutuar lirisht dhe jo ashtu siç ndodhi, vendosat mos isha i pranishëm një mbledhje e cila për fat keq u paralajmëra që dje që kishte gjitha gjasat të degradonte në një konfrontim dhe jo në një mbledhje të frytshme për cilën ka nevojë grupi parlamentar dhe për një frym bashkimi rreth vlerave dhe jo përçarje. Si e shihni reagimin e zotit Berisha në forumet e Partisë Demokratike për çështën e grupin parlamentar? Siç u thash, unë kam bërë dhe do të vazhdoj të bëj gjithçka që Partia Demokratike të bashkohet rreth vlerave për cilat është krijuar. Dhe një nga vlerat themelore sankcionuar në statutin e Partisë Demokratike që kur është themeluar është orientimi euroatlantik. Është në bazë këtyre vlerave që kam marrë vendimet e mia, është në bazë të këtyre vlerave që unë kam marrë dhe përgjegjësitë e mia për këto vendime. Unë kam qartë, shumë qartë, rrugën të cilën duhet të përshkojë Partia Demokratike për të kthyer në një alternativë për njerëzit. Dhe do të punoj pareshtur për këtë rrugë. Ujërat mund të jenë akoma turbullta, po do të qartësohen. Ju faleminderit. Jeni sërish sekretar? Me që nuk jemi në emision, po jemi në diçka aktuale. Po futem në parlament, ku ndërkohë sot ka ndodhur diçka shumë e rëndësishme. Është mishëruar një hap i parë në hetimin e asaj që është vjedhja e shekullit, skandali i inceneratorëve. Sigurisht nuk mund të mos shpreh keqardhjen time që diku në mënyrë të natyrshme dhe diku me sforco këtij lajmi të rëndësishëm i mbi vendosen zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Por nga ana tjetër nuk mund të mos e shoh në sy të gjithë ata që na ndjekin përmes kamerave tuaja dhe t'ju them që ky është një hap i parë që duhet përshëndetur. Është një hap i parë që vjen pasi betejë prej më shumë se 5 vjetësh nga Partia Demokratike që kulmoi me komisionin hetimor për inceneratorët, puna e cilit ishte një shtysë e fuqishme që drejtësia të filloi punën e saj. Është një hap i parë, por siç e thash dhe dje, përmes rrjeteve sociale është i pamjaftueshëm derisa para drejtësisë të shkojë koka kësaj afere, Edi Rama dhe ministrat e tij. Dhe kjo lidhet ngushtësisht me gjendjen ku ndodhet sot Shqipëria. Ka një paketë qesharake që i ofrohet shqiptarëve sot, kur ndërkohë vetëm përmes afërës së inceneratorëve ju janë marr 430 milion euro. Ka qindra milion euro shpenzime luksoze qeveritare që vazhdojnë të kryhen, të cilat duhet ishin ndërprerë me njëherë dhe këto para duhet shkonin të familjet nevoj, duhet shkonin të njerëzit nevoj, duhet shkonin të sektorët nevoj, si shëndetësia dhe arsimi, duhet shkonin të sipërmarrja e cila po mban kokën mbi ujë, ndërkohë që vazhdon të zhytet nga ditë anë ditë nën presionin e krizës ekonomike që e kishte kapur Shqipërinë kohë para pasojave të luftës
dhe keq menaxhimit të tmerrshëm që po i bëhet këtyre pasojave nga qeveria. Prandaj dua ta theksoj se hetimi i kësaj afere nuk ka për qëllim thjesht vënien para përgjegjësisë të kokës së aferës dhe ministrave të tij, dhe vetëm kështu mund të përmbush misionin me cilin është ngarkuar SPAK-u dhe drejtësia. Asgjë tjetër nuk do të ishte një shërbim i plot ndaj drejtësisë, por do të ishte një maskim i përgjegjësive dhe një demaskim apo vetë demaskim i atyre që nuk i shërbejnë drejtësisë. Dhe e dyta, nuk bëhet fjalë thjesht për dënime individësh, bëhet fjalë për akte korruptive që janë armiku i mirëqenies shqiptarëve. Kanë tash 8 vjet që gryen xhepat e shqiptarëve. Ndaj e gjitha kjo që po ndodh sot këtu dhe që do të për fat keq do kalohet me votat e asaj që i thot vetë shumic, është një thërrime, thërrime nga një sofër e shtruar me luks për veten e tyre nga një grupë qeveritarësh. Sistemi që ka ndërtuar Edi Rama këto vite është një sistem sklavërie moderne, ku shtresa mesme është vënë në presionin e taksave dhe në presionin e gjithanshëm për të mos marrë atë që duhet marrë nga puna vetë, por mjaftushëm që mos lërë punën, dhe kushdo tjetër poshtë shtresës mesme lufton për mbijetesë ose s'ka alternativë tjetër përveç se të largohet nga vendi. Në fakt, vendi ka alternativë, sepse vendi i ka gjitha mundësitë, i ka gjitha pasuritë, siguroi jetesën e shqiptarëve me dinjitet. Dhe për të kthyer tek e para, Partia Demokratike duhet të kthehet në shpresën e shqiptarëve, duhet të kthehet në alternativën për njerëzit. Për këtë po punoj dhe bashkimin rreth vlerave me të cilat u themeluam. Ju faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.